ne pedagogëve të universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Po, Klodi? Pra, ende nuk është e mundur lidhja me Durrësin. Mirë, shkojmë në Shkodër tani, tek Universiteti Luigj Gurakuqi, aty ku ndodhet kolegu Senad Nikshiqi. Senad, përshëndetje. Përshëndetje nga Shkodra. Atëherë në Shkodër vazhdon bojkoti i procesit mësimor në Universitetin e Shkodrës Luigj Gurakuqi, por të thotë se në gjitha fakultetet tashmë ka bojkot nga pedagogët, ashtu siç është paralajmëruar, nuk janë futur në procesin mësimor dhe pjesa më e madhe e tyre, pakën edhe dekursit e departamenteve shërbimore se kanë mbështetjen e studentëve në reagim të tyre, duke thënë se figura pedagogut trajtohet me dinjitet dhe këtë dinjitet të pataj shkon dhe për studentin të përket të gjërë nuk janë vërëm për pagat, por edhe për kushtet dhe gjithë shka që këtë është lidhët me zhvillimin e arsimit të lartë. Nuk ka asnjë reagim deri në këto momente në Universitetin e Shkodrës dhe rikosi jon edhe në ditën e dytë të mësimit. Senad, më dëgjon? Po, tani po. Po, okej, po, mund të vijosh, po, mund të vijosh me raportimin. Po, po thoja që kërë i vazhdo në Universitetin e Shkodrës Luigj Gurakuqi, po thoja që në gjitha fakultetet, pedagogët janë të unifikuar, pjesa më e madhe e tyre, vazhdojnë procesin e bojkotit, ndodhem tek fakulteti i shkencave të edukimit dhe një pjesë e pedagogëve vazhdojnë që jenë këtu prezente duke luar pra bojkotin, ashtu edhe si fakultetet e tjera kanë mbështetur bojkotin dhe vazhdojnë që ketë bojkot. Po ashtu pedagogët kanë deklaruar se kanë të vështirësinë e pjesës më të madhe të studentëve, pasi sipas këtyre figurave të pedagogëve duhet që të trajtohet me dinjitet dhe dinjitet që shkon edhe për studentët, përveç kërkesës për rrimin e pagave, ka dhe disa kërkesa që lidhen me zhvillimin e arsimit të lartë dhe të përfshin këtu edhe studentët. Drejt për drejt ishim me Senadin nga Shkodra tek Universiteti Luigj Gurakuqi, por tentojmë edhe njerë Durrësin, shohim se si po zhvillohet protesta në Durrës. Klodit, përshëndes për sëri, përshëndesin dhe pedagogët, shpresojmë që të dëgjohen i tani, në mënyrë që të marim edhe informacione për jush. Po, Klodit? Po, Nisida, janë prej orës 10, pedagogët të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës, janë duke protestuar, duke kërkuar nga qeveria rishikimin e pagës të tyre. Ata sa po janë njohur edhe me një deklarat të kryeministrit Edi Rama, në takimin që është duke zhvilluar me rektoratin, ku ka thënë se do të rritet paga me 7%. Por për asë me pedagogët, vetë dhe katë kryeministrit, e dhe gjua, sa jeni dakord me deklaratën e kryeministrit për rritin e pagës 7%. Nuk jemi në spartë dhe kërë për në rritin e pagës 7%. Ne i kemi paracitur me shkrim për kësa tona, për një rritje 50%, për në 2 viteve akademik, të këti vitet e të vitit tjetër, për rishikimin e vjetërsis të fund, si dhe për diferencimin më disë leksioneve dhe seminarave, asus që ka qënë të plana. Duke qënë se Zoti Rama ka qënë për disa vjetë pedagog vetë, besojnë se aji do të nam i mirë kuptojë, si për vështirësin e punës tonë, për mundësi të rritjes punës kërkimore shkencore, asu dhe për pagat e ulëta që të. Do të vazhdoni me protesta, si do të vijoj protesta kur jeni në ditën e dytë deri tani? Natyrisht që do të vazhdojmë me protestat, në varësi të përcimit e kërkesave. Jemi njoftuar që edhe ministre ka ftuar për një bashkëbisedim me sindikatet, dhe besojmë se një pjesë e mirë e kërkesave do të pasojë. Nisida? Po, Klodi. Janë të vendosur që të plotësojnë kërkesat e tyre. Për vitin e parë, pedagogët kërkojnë rritjen e pagës prej 30%, ndërsa për vitin e dytë 20% të tjera, ku të ketë një kontrat bashkëpunimi me Ministrinë e Arsimit. Tu kam edhe një studente të re, më falë një pedagoge, e cila do të flasë për kërkimi shkencor. Sa jeni ndihmuar? Shkurtimisht të lutem, Klodi, në mënyrë që mos në ndërpritet komunikimi dhe të kemi vështirësi pa dashur të ndërpresim. Me të në strejtën, mua më vjen tërë që janë të këtu, jo për kërkesat, sepse kërkesat janë 100% realizushme dhe duhet të ishim bërë me koma, atje së posë të preministrë shumë është bënuar shumë për plotësime kërkesave.
nuk jemi ndihmuar në vetëmisht sensor, por kurse ne un sot sukcesia që të dalë në një proces për bashkëpunim me qeverinë për të ndihmuar në aktivimin e kësimit për patentimin e kësimit sensor. Ju e dini që unë para 3-4 muajve kam qënë në qërë të utë për të marë të thënë apo të kimi sim shkencor dhe më është në tur dera. Më kam thënë që nuk i merë një këto të dhëna. Ta një qëfar të bëjë, të blokoj punësim e kësë marë shkencore. Qeveria jo që nuk financon për kimi sim shkencor, por për kundra zi më pengon në për një sida. Po, Klodi. Ishin dy prej pedagogëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu, ku kanë deklaruar se nuk do të tërhiqen nga bojkoti i procesit mësimor për këtë vit akademik, por duke ngritur edhe shqetësimin e pagës së tyre dhe mungesën e financimit të kërkimit shkencor në Universitetin Aleksandër Mojsiu. Po, faleminderit Klodi për informacionin që përcjolla.